Bibliotekas Adikta Farshiku e qytetit të Ferizajt nga sot do ta ketë edhe këndin e frankofonëve. Derisa në muajin mars qyteti Ferizajt i kishte dhuruar një fond librar në gjuhën shqipe, Biblioteka e Lozanës e mbajti premtimin që edhe qyteti jon të ketë një fond librar frankofon. Përfaqësuesit e qytetit të Lozanës së Zvicrës, përveç fondit librar prej 500 artikujsh, Bibliotekës së Ferizajt i dhuruan edhe një donacion prej 5.000 frangave. Kreu i komunës së Ferizajt teksoi se ky bashkëpunim në dukje është shumë i vogël, por në fakt është tetë i rëndësishëm për dy kulturat dhe dy gjuhët evropiane. Natyrisht që gjithçka që duket e vogël, siç është ky bashkëpunim në fushën e librit, shkëmbimit të librave, për shkak se Biblioteka Ferizajt do të jetë përfituese një donacioni prej 5000 frangash, si edhe një numri simbolik të librave nga një 500 cop, po ashtu edhe një 5000 libra të tjerë që ne i kemi libra shqip që i kemi dërguar në Bibliotekën e Lozanës, tregojnë që ne po bashkëpunojmë në këtë fushë jashtëzakonisht rëndësishme për shkak se po krijojmë mundësi edhe njohje të këtyre dy kulturave, të dy gjuhëve të shumë të rëndësishme edhe të njohje së krijimtarive tona letrare, të cilat sigurisht që do të ketë interesime që të njihen edhe nga lexuesit e bibliotekës sonë Sadikta Farshiku, e cila po pasurohet gatita e sotme me tituj edhe me fjalor të rëndësishëm të gjuhës frenge. Edhe përfaqësuesi i bibliotekave të Lozanës e tha se kjo është një mundësi e mirë bashkëpunimi, duke u nisur nga fakti se në qytetin e tij jetojnë rreth 10.000 ferizajas. Fillimisht do të përshëndesja kryetarin e komunës si dhe drejtoreshën e bibliotekës që na i dhanë kënaqësinë që t'ju ndihmojmë, sepse ky bashkëpunim është i rëndësishëm me që Zvicrën dhe Kosovën i lidh një histori shumë e fuqishme. Kjo dëshmohet edhe me atë se vetëm në qytetin e Lozanës nga banorët e shumtë shqiptar rreth 10.000 janë nga Ferizaj. Pra, është shumë e natyrshme që kemi pranuar me shumë dëshirë që të vimin për vizitë dhe njëkohësisht të vazhdojmë me bashkëpunimin e mëtutjeshëm. Prandaj, siç e tha edhe kryetari, lidhjet në kulturë, lidhjet me librin, janë mënyrat më të mira për të vazhduar bashkëpunimin edhe në të ardhmen, tha Grégoire Junot. Vlen të theksohet se që nga sot për frankofonët e pasionuar në njërin nga këndët e shumta të bibliotekës, Sadikta Farshiku, mund t'i gjejnë Hugon, Balzacun, Baudelaire-in, por edhe krijues të tjerë në botimet origjinale franceze. Delegacioni i Lozanës u argëtua edhe me këngë poema në gjuhën frënge të interpretuara nga nxënëse të shkollës së muzikës në Ferizaj.